Gati? Atëherë përshëndetje të nderuar, si sekretar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, jam këtu për të përcjell shqetësimin. Si grup parlamentar, kemi kërkuar në interpelancë kryeministrin e Shqipërisë, zotin Rama, lidhur me situatën ekonomike të vendit ton, prej javësh ka një rritje të theksuar të çmimeve, e cila është shoqëruar tashmë dhe me protesta të shoqërisë civile. Partia Demokratike që në shtator të vitit 2021 ka parashikuar situatën e rritjes së çmimeve, e cila ju bashkangjit dhe situata e luftës në Rusi. Partia Demokratike ka bërë disa propozime konkrete në atë kohë, duke filluar nga reduktimi i TVSH-s për disa produkte të shportës, apo ulja e barrës fiskale për produkte të tjera. Këto propozime nuk u morën në konsiderat në atë kohë, nuk u menduan të përshtatshme nga qeveria, dhe ne vim sot në një situatë ku përveç fatkeqësisë së luftës dhe reagimit real të tregjeve, ne përballemi sot edhe me abuzueshmërinë e sektorëve të caktuar të ekonomisë. Në këtë kontekst, qeveria ka propozuar disa masa për të cilat ne nuk jemi dakord, sepse një pjesë e mirë e tyre, gati 80%, nuk mund t'i quaj masa pasi kanë qenë të programuara në buxhet. Pjesa tjetër janë fasad që në thelb nuk prekin dhe nuk ndihmojnë familjet e konsumatorëve shqiptarë. Pra, në këtë kontekst, Partia Demokratike ka thirrur në interpelancë kryeministrin e vendit. Unë sot i kërkova grupit parlamentar të Partisë Socialiste të ndryshonim rendin e ditës dhe të kthenim, të vendosim më saktë si pikë interpelancën me kryeministrin. Nuk është pranuar me argumentin se duhet dorëzuar ditën e hënë brenda orës 16, mirë po ditë e hënë ka qenë ditë pushimi dhe zhvillimet ekonomike nuk kanë kalendar, zhvillimet politike nuk kanë kalendar. Kështu që kryeministri është i detyruar të vitë paraqitet ose të delegoj një person nga kabineti, mund të jetë zënës kryeministri, ministri e financave, për t'i dhënë përgjigje deputetëve të Republikës Shqipërisë, grupi parlamentar Partisë Demokratike, mbi zhvillimet dhe mbi masat që qeveria ka marrë. Edhe njëherë theksoj, janë jo vetëm të vonuara, por nuk janë masa...